Çelët edicioni i 7 i panajirit ndërkombëtar Horeca Albania 2020. Në këtë event u mbajtë edhe edicioni i 3 i panajirit të teknologjisë dhe gara e kulinarisë, ku konkuruan shkolla të kuzhinës shqiptare dhe të huaja. Në fjalën e tij, ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi tha se koronavirusi ka ndikuar në bllokimin e turizmit në Europë, por që Shqipëria është fatlume dhe duhet të vazhdojë të mbrohet nga virusi, sepse mbron ekonominë. Ne sot fakt teorikisht do të ishim në Berlin dhe do të ishim në panajirin e Berlinit, i cili u anullua nga prezenca e virusit në Evropë. Edhe unë shpresoj shumë që ne t'ja dalim, që të ruhemi tamam ashtu siç duhet dhe turizmi shqiptar të përfitojë nga një bllokim pothuajse i plot që ka gjithë ky biznes në vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Klosi tha se ka një shtrirje të gjerë të ndërtimeve të reja dhe me standard në fushën e turizmit. Ne po bëjmë një regjistrim të parë të hoteleve në kuadër të kategorizimit të gjithë strukturave hoteliere. Edhe unë vetë personalisht kam qenë në disa destinacione të reja turistike që ka Shqipëria. Po në çdo njërin prej tyre ka një energji të jashtëzakonshme të ndërtimeve të reja në fushën e turizmit, të hoteleve të reja, të hoteleve që ndërtohen gjitha me standarde të larta. E gjen këtë energji nga Veriu në Jug, e gjen këtë energji në Valbon, po një lloj e gjen edhe në Sarand. Ministri Blendi Klosi tha se investimet në këtë sektor do të thotë më shumë punësim dhe më shumë ekonomi për familjet shqiptare.